Disa gjëra. Ky episod e para fare përmban fjalor të fortë, kështu që largojini fëmijët nga ekrani dhe nëse këto gjëra ju bezdisin, thjesht bëjini skip këtij episodi dhe kaloni në episodet e tjera. E dyta, ju kërkoj shumë falje për të gjithë problemet që ka audio, pjesa ime e audios dhe Uliadit, një problem teknik jashtëzakonisht madhor në fakt, ku mikrofoni është i degjeneruar dhe më desha të merrja një mikrofon tjetër. Prandaj kjo regjistrim po bëhet në një kohë të dytë nga ajo e para e regjistrimit, edhe shpresoj që në episodet e tjera t'ju sjell një cilësi goxha më të lartë, por që na zuri tash do të blejmë një mikrofon tjetër. Faleminderit për mirëkuptimin dhe dëgjim të këndshëm. Buçim në Bu Se mbajmë. C H C H I Bu C H I. E, po. Okej, që të tregoj një libër që është i bën njerëzit me nerva. Një sekondë. Hajde. Të dashur miq, ju e dini si çdo lloj herë tjetër, abononi në Buçi Podcast. Është ky libri The Patreon, Dawn, në The Dawn tjera, of The Dawn of Everything. The Dawn of The Dawn of Everything. Everything që se herë se kisha lexuar akoma kur e diskutuam, tani e kam lexuar tamam. Është e përmend që shumë shpike që ne i mendojmë që janë të ndriturve europian, në fakt kanë qenë kulturave ndryshme, edhe në atë kohë e kanë pranuar që janë kulturave ndryshme, por është pjesë e propagandës kohëve të fundit, që themi që filan gjë është shpiur nga filan kom, sepse përputhet me botkuptimin që kanë njerëzit e caktuar. Si për shembull ideja e iluminizmit të paturit një shtresë administrative, pra nuk e fisnik, nuk e fshatar, por ke një shtresë të mesme që merret me atë të shtetit. Është parë si edhe kjo ideja ndarjes pushteteve, është parë si shpike e revolucionit francez ose shpike e dietarëve të asaj kohe, kur në fakt kishte mira vite që praktikohej në Kinë, edhe kanë patur provim për administratën e shtetit, shekujt Unë e jam i tërë bindur para që asaj. 9 nga 10 gjëra që ne diskutojmë sot kanë ekzistuar në Kinë. Po. 9 nga 10 gjëra approximately. Domethënë, Po, mesatarisht thjesht 9 nga është 10 kjo gjëra. ideja që shumë gjëra nuk i Por, më Ja. lejo i dashur koleg, ha? Koleg, më lejo të të kundërshtoj prapë këtë pjesë. Fakti që ka ekzistuar diku tjetër nuk i heq meritat që Europa ka perfeksionuar. Jo, Se ne absolutisht kemi jo. se implementohet dhe kjo pjesa vëlla se edhe këta të rinj gjerman domethënë kanë këtë shumë dijen e fajit, e ke parasysh edhe gjatë gjithë kohës që po ne se kemi marrë këtë nga ato, kemi marrë këtë. Nobody gives a fuck. E ke parasysh sepse ke ardhur në një lloj momenti domethënë që ka arritur shumë lloj gjërash. E ke parasysh që bëj një debat me shokun tim që thoshte po që ka qenë një kohë kur Made in Germany ishte siç ishte Made in China. Parasysh? E ka qenë ajo para, gjatë mbas revolucioneve të industriale etj etj. E them unë, okay, cool, thank you for the input. Po ku jemi tash? E kupton se nuk ti tani nuk po flasim, po jo, po ai ti me një Mercedes edhe një Kia, edhe thosh ti, po jo, po se dikur Made in Germany ka qenë garbage. O plak, një Mercedes ka vlerën 4 fish sa ka një Kia, dhe Kia është garbage, është karton. Jo, thjesht që mos t'i bëjnë njerëzit atribim, të mos e atribuojnë merita kot, sepse pastaj bëhet pjesë e mitit, edhe nuk është se ndihmon njerëzit që të jenë më objektiv. S'ka rëndësi Edhe kush e këtu ka duhet të shpikur i dalim. pari, rëndësi ka kush e përdor më mirë dhe kush bën gjën e radhës. Pikërisht, edhe këtu do të dalun. Tek pjesa e Italisë, domethënë, dhe tek pjesa gjermane, e ke parasysh? Shumicën e kuzhinës italiane të mitit dhe shumicën e German Engineering nuk kanë qenë vetë gjermanët apo italianët që e kanë nxjerrë që ne jemi më të lindurit. Po ka qenë dikush që kishte qef Porsche-in apo Mercedesin apo B M W-n që thoshte, o vlla, kjo makinë spektakolare, gjermanët diçka din edhe po e bëjnë diçka saktë. E kupton? Vinte ai nga Irlanda në Amerikë, domethënë, hante patate 3 vakte, edhe kur ishte te lagja italianëve që hante ndonjë gjë të bukur shumë e shumë ngjyra, domethënë, duke jo po ushqimi italian është fantastik. Shumica, si të bëjmë ne sot e kësaj dite, e kupton, po jo, po se Gjermani ka sistemin e kësaj kaq vite dhe ne nuk i bëjmë dot gjërat që bën Gjermani. E ke parasysh? Ne i implementojmë vetë këto gjëra. Një njeri që është i pashkolluar, i paditur, domethënë, e merr diçka nga tjetër. Okej, ai jep kreditet, se duhet ja japësh krediteve për atë gjëra që ka arritur një komb apo një tjetër, është gjëja më e mirë që mund të bësh, domethënë, që se do të ecësh përpara, por nuk mund ta shikosh këtë si diçka që të lë mbrapa. Por unë isha në Krakov tash, e ke parasysh edhe debatin që kisha me ata që isha gjithë kohës, si shkonin rreth e qark Krakova spektakolare e mirë mbajtur etj etj. Qyteti I vjetër, edhe po më thoshte, po ja, po s'kemi ne kështu, ne nuk dime, ne nuk bëjmë etj etj. Edhe në fakt në atë lloj mase ne nuk kemi. Po i thash, po mirë, tani më dëgjoj mua se ne vërtet nuk kemi ato. Dhe është shumë e drejtë, ti je sakt për këtë. Por nuk shikohet bota në atë lloj mënyre. Se pa tingëlluar nacionalist në vitet kur paraardhësit tan, jo domosdoshmëri shqiptar, kanë pritur dhe përcjell perandori dhe kanë jetuar në shtëpi me gur, edhe kanë pjekur mishin në dru, polakët dhe gjermanët jetonin në shtëpi kashte, bashkë me lopët në të njëjtin në ato long house. E ke parasysh? Që të mbanin, kështu që fakti që ti ke kaluar tranzicione shumë herë më të thella, ke qenë në një urë kulturash, e kupton, që të ka lënë prapambetur, ke qenë pjesë perandorisë që të kanë literalisht të kanë shtypur, ke pasur një brez të njerëzve të tu që po ashtu e kanë shitur veten, domethënë që kanë bërë dëmin më të madh se sa ka bërë perandoria vet, vetëm duke parë interesin e tyre personal, nuk mund të thuash se që fakti që këta në këtë periudhë që ne flasim sot janë më mirë, na bën ne të jemi më budallenj apo më të paaftë apo të tjerë e tjerë. As pak. Në qoftë se mendon kështu, ashtu do ngelesh gjithmonë. Po. Për momentin, ta themi këtë që prapë për momentin shqiptarët janë shumë të paaftë, nuk kemi akademi, prodhimi industrial është shumë i ulët, sistemi arsimor lë jashtëzakonisht për të dëshiruar dhe qoftë krahasuar me të gjithë njerëzit në rajon, qoftë në nivel individual, qoftë edhe në nivel institucional, jemi shumë shumë mbrapa. Edhe pavarësisht se kjo propaganda e suksesshme e qeverisë socialiste që jo po i mësojmë njerëzve programim te qendra piramidës e këto, Shqipëria është shumë mbrapa. Kaq, thjesht këtë që ta di njerëzit këtë. Kanë 2-3 raste suksesi edhe mund ta krijojnë atë iluzionin. Jemi shumë mbrapa, këto mitet e madhështisë më bëjnë për të vjellë. Ore, kur shkon te doktori, domethënë, përpara se të japi ilaçet, të diagnostikon. Kur të doktori të jep diagnozën se çfarë ke, ti e pranon realitetin se çfarë ke. Në bazë të pranimit që ti i bën diagnozës së doktorit, merr ilaçet dhe beson dhe shërohesh. Doktori thotë, "I think you're gay." I thua, "Jo, më." Di gjë ti, mua thjesht më pëlqen të fus gjëra. Shiko. Po të them që në qoftë se dikush literalisht ndihet i fyer nga fakti që ne nuk jemi për asnjë gjë në momentin që flasim për çfarë duhet t'i ofrojmë, domethënë të tjerëve, që të marrim atë statusin që ne duket sikur na e ka dhënë Zoti, nuk është faj askujt. E ke parasysh, përveç se faj jon. Edhe jo vetëm Uliad që nuk kemi prodhim industrial, po ne nuk kemi një sistem të mirëfilltë shkollor. Unë tani që po merrem me këtë diaspora e Shqipërinë e lirë, domethënë jam përfshirë edhe me disa ideale të mia që dua t'i ndjek, domethënë edhe qysh isha unë e ke parasysh kështu i hapur si vaj në lakra, se edhe kur të bëm podcast normalisht unë jo vetëm që e kam qef si individ të përfshihem me çdo lloj tema, sidomos kur unë nuk kam informacion, dhe kam shumë kurioz domethënë të marr vesh nga gjërat e tjera, por edhe e kërkon edhe mënyra e të bërit podcast, domethënë që duhet të lexosh disa rreshta, duhet të dish si të bësh pyetje domethënë dhe për gjëra që si di. Edhe jam për prapë kam mbledhur veten time, kam thënë që okay, unë do kem dy gjëra ose tre gjëra që do i kem si pishtare, do mundohem të punoj për këto një vitin e ardhshëm, domethënë që për mua është siguria në punën kantonere të ndërtimit. Që në mënyrë më modeste të mundshme, I don't give a fuck. Është më vlerësi i vetmi që e vë në dukje tamam, ë? E ke parasysh që i vetmi. Pikërisht, unë po e them tashi, me gjithë pse është pak vonë në pjesën e podcastit, domethënë nuk e di sa njerëz do të dëgjojnë, unë jam duke folur me individë të ndryshëm, do përgatis jo vetëm video si rubrika shkurtimisht, domethënë që është në mënyrë sarkastike ajo gjëra që po ndodh, por i kam vënë detyrë vetes që do mbledh informacion të mjaftueshëm nga sistemi i PSA në Gjermani ose ajo në Angli, domethënë, dhe duke nxjerrë një lloj materiali që mund të përdoret edhe në Shqipëri për mos të vdekur njerëzit nëpër skela etj etj. Një, kjo është e para. E dyta është komunikimi dhe e drejta e fjalës, që unë e di shumë mirë vetë dhe kam e këto kohë të fundit e kam hequr dhe një çikuriz vetë, domethënë se çfarë mund ndodh nëse e ke zërin shumë të lartë. Shadow ban, po. Edhe ky podcast nuk ka për të ndihmuar. Pa, as pak. Por që nuk jemi këtu për të bërë qametin e lekëve, jemi këtu për të thënë gjërat, sepse jetesën e paguan dikush tjetër, kështu që nuk çalloj sa do bëni mund të bëjnë ata plako, nuk ndikojnë fare në jetën time. Edhe e treta pastaj është sistemi arsimor shqiptar. Tani këtë doja të diskutoj me ty, domethënë ato pjesë të tjera, domethënë ti i përket një fushë tjetër. Po te kjo më mënyra se nga që je një person që e dashuron dijen, domethënë dhe që i jep vlerën e duhur, je i përfshirë, je aktiv, je duke bërë diçka, domethënë që është pavarësisht se njerëzve në Shqipëri duket që janë se doktora janë të gjithë, ta, po të jesh doktora në vërtet, domethënë është unë të përgëzoj, domethënë pa dashur të tingëlloj kështu sikur po bëj qefin kot, por mendoj se duhet të marr disa sekonda të them që bravo qoftë që i ke hyrë asaj pune plak. Kupton se unë e kam kuptuar me disa më ka qelluar fati im i madh të kem biseda private me shumë njerëz që kanë bërë, që janë duke bërë ose kanë bërë doktoratura. Kur them shumë njerëz, po flasim 10-12. Edhe e kam kuptuar domethënë se çfarë lloj kaosi dhe çfarë lloj stresi dhe çfarë lloj volumi përkushtimi kërkon. Domethënë dhe për mendimin tim është nga gjërat më të vështira që mund të bëjë njeriu në jetë. Ndonjëherë nuk e kuptoj se pse do t'ja bësh vetes atë lloj gjëje. Unë se mbaj mend sepse e mora këtë vendim, me thënë drejtën, duhet ta shkruaj në letër që ta kujtoj vetes, shumicën e kohës as I don't even know why. It doesn't matter, e kupton, sepse edhe në qoftë se ti asnjëherë nuk do jesh i kënaqur me këtë gjë, domethënë jam i bindur që do sjellësh diçka për dikë tjetër nesër pas nesër. Kështu që nga unë edhe nga shumë njerëz që mendojnë si unë, faleminderit që ke zgjedhur të kërkosh diçka për të mirën e njerëzimit. Para përëndësi ka çfarë është kjo. Vetëm nëse është lesbian dance, pastaj i armik i popullit. Po gjithsesi, po të thosha që sistemi i arsimit shqiptar plak, duke filluar nga para shkollori, fillore, nëntëvjeçare, domethënë gjimnazi, jemi shumë keq, por Shumë keq, ka shumë shkolla në Tiranë, Uliad, që fëmijët bëjnë orar me orare shkurtra se rindërtohen shkollat e burr. Ai prindri, edhe ti do të vetë tash që pse nuk janë punëtorët e saktë në Shqipëri e punojnë shumë. Po fëmijën ai e ka 6 vjeç, fëmia vetëm në shkollë në orën 8, mbaron në orën 12, ku do ta lë fëmijën ai? Ku do ta lë fëmijën? Është e tmerrshme mënyra se si funksionon sistemi arsimor shqiptar. Mar edhe ky budalliku i neveritshëm që thon, jo pse në kohën e komunizmit ishte shkolla e mirë, prodhonim akademik ne. Nuk ka asnjë provë për këtë. Nuk ka asnjë provë për këtë. Të vetmi akademik që janë prodhuar janë ose ata që kanë qenë gjeni vet, që është ndo statistikisht çdo popull ka një numër të vogël gjenish, ose ata që janë shkolluar jashtë para se të mbylleshin marrëdhëniet me vendin përkatës. Kështu që ky mit sistemi shkencor ke bër, nuk matet shkolla sa inxhinier ke ndërtuar. O zotri, unë që dal si inxhinier i shkolluar dhe ju në treg privat nuk është sukses i akademisë. As pak, sepse është sukses i tregut kjo që bëj unë. E kupton? Sukses i akademisë është sa persona ke ti që qëndrojnë në universitet edhe bëjnë punë kërkimore dhe 1 në 10 apo 1 në 100 nga këta nxjerr diçka që vërtet ka një vlerë kolosale monetare dhe për të ardhmen. Këtu marrë edhe suksesi akademik vëlla. Nuk marrë dio, po ne nxjerrim 180 mjek në këtu. Po ti plasë trapi si nxjerr ti mjek. Ku do i çosh mjekët vëlla? Ma, ai o kur Ogerta Manastirliu përkufizoi çfarë është doktoratura, është çfarë është jo, çfarë është kërkimi shkencor. Është e tmerrshme. Ke njerëz mbase ka tjerë që mund të ftosh që e thonë më me detaj se i intereson në vërtet çfarë ndodh në Shqipëri, mua jo dhe aq shumë në këtë aspekt, çfarë bëjnë universitetet, por edhe pse ka disa pedagogë që kanë dëshirë, nuk mjafton kur kanë përballë këtë murin e madh të ignorancës, tani kanë edhe një komision tituj shkencor, kot pa lidhje. Është shumë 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 problematike kjo dhe më zhgënjen shumë. Shiko, kjo është ofendim, unë kam pasur Taulant Mukën, domethënë që kemi folur për pjesën e doktoraturave. Shiko, Uliad, në krahasim me shumë persona të tjerë, domethënë, unë e konsideroj veten minimalisht të paditur, edhe maksimalisht ignorant, domethënë, për sa i përket pjesës së doktoraturave gjëra të tjera, sepse ti mund të ulesh me mua, ë, mund të vish në Berlin, të pim një kafe bashkë, mund të rrim 2 orë në kafe, të mundohesh, domethënë, të ma shpjegosh, domethënë, edhe gjëja që do marr unë, nga ajo që do më shpjegosh ti për doktoraturën, do jetë thjesht volumi dhe stresi e tjerë e tjerë, domethënë, sepse unë thelbin komplet, siç e përjeton ti, nuk kam për ta kuptuar asnjëherë. Edhe kjo nuk është sepse unë jam budalla by definition, e kupton? Kjo është sepse ti i përket asaj fushë, o zotëri. Ti je duke e hequr në kuriz, domethënë, kështu që ti nuk ekziston ai mësuesi perfekt që mund ta përcjellë të njëjtën gjë, domethënë, në të njëjtën mënyrë që e përjeton vetë. Se ashtu do ishte bota shumë më ndryshe, domethënë, dhe ne nuk do kishim nevojë as të mësonim matematikë, do ishte kalonte në gjene pastaj, do e dije matematikën kur lindje. Ke parasysh, do ishte trait i lindur. Evolucioni nuk funksionon aq shpejt sa ne do donim të funksionojë. Do ishte shumë mirë në fakt, po që ideja është se në Shqipëri nuk vlerësohet as Uliadi. Në Shqipëri nuk vlerësohet as Bleoni, o plak, e kupton? Edhe ai që, ore, ven tani kam pasur ca kontakte me disa individë që janë inxhinierë ndërtimi, për shembull, thoshin: "O plak, unë i them atyre vini kokora", thonë, "Ja po ikse është vap." Po të qifsha, po është për kokën tënde, më valla, se unë jam në zyrë, jam në kontenier, mua s'do më gjej gjë. Për mua, lakuri gjike, nuk pas ke vdekur atje. Nuk më intereson fare. Është për ty, more. Do ruash kokën tënde. E ke parasysh? Edhe janë disa gjëra, domethënë, që thjesht nuk i pranojnë njerëzit, mekanizmat për të bërë këtë reinforcement, për të bërë vendosjen e rregullit, domethënë, mungojnë. E kupton, ti thua shefit: "Ore zoti, do ta nxjerrim Azbiun edhe Xhevdetin nga kantieri, sepse Azbiu dhe Xhevdeti nuk vën kokore dhe nuk mbajnë masat e sigurisë. Po i gjeti gjë ata, e kupton, na bie edhe statusi, edhe kemi strese me siguracionin e tjerë e tjerë, domethënë, pavarësisht se në Shqipëri të funksionojnë, se ata thjesht i heqin nga puna, edhe hajde jemi mes katër rrugëve, domethënë, vetëm në karrocë. Edhe s'merret me njëri me ty, domethënë. Po nuk ekziston asnjë lloj le të themi dashamirësie ndaj atij që në të vërtet ka një farë lloj sakrifice shpirtërore, domethënë, unë mendoj që të bësh PhD vërtet mund të jesh shumë i eksituar, domethënë, edhe të thuash që shife se unë do jam doktor nesër pas nesër. Në them do jem PhD. Po, kjo qëndron, që ky tipi vërtet do ketë something over you, domethënë, sepse ka bërë diçka më të vështirë, por kur ti ishe tek Muma apo ku dëgjon ça ato folie marine, budalliqe, domethënë, ky tipi ishte duke plasur trut mbi libra, plak, duke bërë doktoraturën. Edhe kjo lloj njohje në Shqipëri, domethënë, nuk është. Ti konsider Ulia, ti në Shqipëri e budalla. Nuk ka më idiot se sa ty në Shqipëri. E Po e di se flas me njerëzit, flas me njerëz kur kthehem, askush, edhe ata që 100% e njerëzve, ti jemi sinqert, 100% e njerëzve që me të cilën diskutoj doktoraturën në Shqipëri, rastin më të mirë nuk e kuptojnë, rastin më të keq duket si humbje kohe sepse kanë parë Ben Shapiro ose ndonjë kart tjetër që thonë, jo po se edukimi është një problem. Në fakt kur ju duhet të edukoheni, duhet që të dilni jashtë dhe të mësoni tregun e lirë. Pra shikojnë Karliqin në YouTube edhe ashtu formohet botkuptimi i tyre dhe i duket çdo edukim, çdo sistem edukimi, çdo mënyrë edukimi humbje madhe kohe. Edhe një pjesë të madhe të bërë doktoraturës është duhet të bësh paqe me të ndjerit vetëm. Diçka që komedianët nuk e kanë refleks të mirë, që është duhet të bësh paqe me vetminë. Gjithmonë një vetëm. Mund të ndalosh të qeni vetëm kur eksperimentet funksionojnë. Atëherë dalin njerëzit. Oh, mund të ndihmojnë që ta shkruash? Oh, mund të ndihmojnë që të bësh këtë gjë? Po për pjesën më të madhe je vetëm. Sidomos kur eksperimentet nuk ecin dhe by default shumica e eksperimenteve nuk ecin. Prandaj gjithmonë është duhet bësh paqe me këtë lloj vetmie. Po në Shqipëri është kur ja tregon bëhet pak më e rëndë sepse edhe fillojnë të japin mend, fillojnë edhe të ndërhyjnë, fillojnë edhe bëjnë gjykime kot, sepse kanë këto varet cilin influencer kanë përkthyer. O, Uliad, unë kur më pyet dikush për në shkollë akoma, do ta them sinqerisht çfarë i them unë dikujt që është në shkollë. Në qoftë se dikush është duke studiuar, për shembull, unë ta vetëm për fushën time, sepse nuk i di, nuk i njoh të tjerët. Kur dikush më thot: "O Blon, unë po studioj inxhinier ndërtimi, edhe unë dua të jem një menaxher i suksesshëm." Unë këtij individi i them: "Zotëri i dashur, në momentin e parë që ti vet mundësia, pasi e ke pasur një kualifikim, dil nga sistemi edukues dhe hy në treg." Sepse nuk ka asnjë lloj modeli, pak në Gjermani, nuk e di, mund të ketë në Paris apo ku dëgjon, që do të përgatisi ty me dhimbjet e kokës së dikujt në kantier, e kupton, të përgatisi ty për jetën reale. E kupton, sepse unë kam hequr në kuriz dhe kam qenë në disa lëndë që ishin konstruktive, mezi i kam kaluar, në ato që ishin menaxheriale isha gjeni. E ke parasysh? Edhe e mesatar në average, kështu pastaj. Edhe Kur më thon pastaj që shif se unë dua të bëj për llogaritje, më thonë, unë të llogaris kulla plak, unë dua të llogaris ura. Po këtyre individëve them: "Plak, ti jo vetëm që duhet të qëndrosh në sistemin shkollor, por ti madje duhet të synosh, e kupton, të ikësh dhe në një universitet që ka një gradë më të lartë. Ti do vuash, jeta jote do jetë pothuajse borderline miserabel, e ke parasysh? Por në momentin që kur kjo kalon, për atë lloj gjëje që do bësh ti, është vendimi më i mirë që mund të marrësh për jetën tënde. Por në qoftë se do të bësh këtë që po bëj unë, duhet të dalësh nga sistemi për të vetmin fakt sepse ti duhet të biesh në kontakt me njerëzit, sepse puna e menaxherit është shumë herë më shumë humane dhe politik se sa është inxhinierike." Po. Një problem që kanë gjithë njerëzit që janë merren në botën akademisë, që merren me shkencë, që duhet bëjnë dhe doktoraturën dhe po e bëjnë, është një lloj i veçantë vaniteti edhe fiksimi me të zbuluarit diçkaje. Është një, nuk e di, është nuk mund edhe pastaj kjo bie ndesh edhe me situatën time më reale, që është jam një emigrant në një vend të huaj. E vetë mira se si ti më jetosh doktoraturës, e them të realisht, sidomos në computer science, në këto temat që kanë edhe matematik, po edhe inxhinierinë në të njëjtën kohë, duhet të jesh jashtëzakonisht i fiksuar. Jashtëzakonisht i fiksuar. Unë nuk më bëj më projekte nëse nuk ndjej një fiksim natë e ditë për ta bërë atë projekt. Ndoshta ka laboratorë që janë ndryshe, që nuk ja thot profesori këtë lloj gjëje, po unë realisht mënyra se si ne i zgjedhim projektet dhe se si i marrim vendimet edhe me supervizorët tanë është nëse nuk je absolutisht, sidomos në fushën e inteligjencës artificiale, i fiksuar që natë e ditë mendosh për këtë punë, projekti nuk do eci. Prandaj është një mënyrë e çmendur e të jetuarit jetës edhe zgjedhuri çfarë do bësh për gjatë gjithë kohës, po situata është kjo. Dhe pastaj kjo bie ndesh me faktin e qenit emigrant, sepse si emigrant nuk ka vend për gabime. Doktoratura është vetëm për të bërë gabime dhe për të përmirësuar, kurse si emigrant, mendimi, siç mund ta dish edhe ti, që e di çdo emigrant që është munduar ta marrë forcën e vet, ka zero vend për gabime. Nuk ka vend për drama, nuk ka vend për dashuriçka, nuk ka vend për të humbur kohën me idiotësira. Çdo gjë, çdo gabim që bën, të duket, edhe pse mund të mos jetë ashtu, të duket sikur do vi dikush të thotë: "Ok, koha jote mbaroi, hajt ktheu." Edhe duke pasur këtë gjë në mendje, edhe kur kjo kombinohet me këtë mënyrë e çuditshme dhe të izoluar si funksionon kërkimi shkencor, ka mundësi të bëhet toksike. Ky lloj kombinimi. Edhe bëhet, është domethënë është një vijë jashtëzakonisht shumë e hollë në momentin që vetë sakrifikon veten tënde, domethënë, për të arritur diçka. Por jo domosdoshmërisht kjo është e keqe. Po për ta lidhur me ato që the ti më përpara, Uliat, tani ti e di shumë mirë vetë, domethënë, edhe shumë të tjerë që e kanë studiuar jashtë shtetit, domethënë, po që kanë studiuar vetë me forcat e tyre, domethënë, janë munduar të dalin, e din shumë mirë të pjesë. Po, kam qenë student të plak, edhe nuk më vjen turp fare me asnjë gjë, unë kam bërë punë studentore, domethënë, unë kam pastruar dhe banjë. E ke parasysh? Po, edhe unë punoj te kolegji, shtri kablo edhe lidh monitora edhe Pikërisht pra. hap ato projektorat e gjërat. Po, pa dyshim është banakier, kuzhinier, Po, është puna ime, transport, thjesht sot duke qëlloi që s'kam. vënë tavolina, e vënë të vë ato lugët me ato si kanë ato 30 cm për pjatën brenda, e ke parasysh, pastrim banjash e tjerë e tjerë. Edhe unë atëherë domethënë e urreja veten time. E kupton? Sepse në kohën që unë ikja në punë, edhe qëndroja në shtëpi, por se shpenzoja lekët, e kupton që ishte disi e trishtë atëherë, po tani e kam kuptuar që ka qenë gjëja më e mirë që kam bërë. Mendoj që po mirë, budallai dreqi, ti nuk po vdes për bukë, pse ikën ti të nxjerrësh lek tash, pse nuk ikën ti në party dhe në klabe që ikin të gjithë shokët e tu, domethënë, dhe vërtet unë kam përjetuar jashtëzakonisht shumë keq, ah, pat in the back. Po që ideja është që kam arritur në konkluzionin, Ulla, që atë që the ti për pjesën e projekteve, për zgjedhjen e projekteve, domethënë, mendoj që vlen për çfarë lloj pune. Në qoftë se ti je një pllakaxhi, por nuk do të jesh pllakaxhi, nuk do ta bësh atë punë nëse ke mundësi. Çfarë do të thotë kjo? Se do të thonë jo, Blon, çfarë fu trapit kot tash, se ne do të nxjerrim lekët fund muaj. Po, këtë po them. Në qoftë se ti, zotëri i dashur, je duke bërë një punë që nuk e do, duhet të bësh maksimumin e mundshëm për të shkuar drejt punës që ti do të bësh. Dallohet për mua si supervizor projekti. Ai që vete në punë me dashuri, edhe që e bën atë punën kështu që ta lëpish, domethënë të vesh të shtrihesh barkazi, lakuriq. E dallohet ai tjetri që po e bën thjesht për të marrë lekët. Kështu dallohet. Edhe kjo shtrihet në nuk ka rëndësi fare në çfarë. Ore, un kam pasur te Hotel Adlon kur kam punuar si catering atëherë si student, domethënë kam parë një grua, të shiku të 50 vjeç do të ishte. Ajo Liad është se është shumë patetike si histori, po ta marrësh nga një këndvështrim, po ishte pastruese. Koha që ajo merrte për të pastruar, vëmendja që ajo i kushtonte, domethënë çdo lloj gjëje të vogël, domethënë Adloni është hotel me 5 yje në qendër të Berlinit, është Brandenburger Gate, e ke parasysh? Po. Ai është hotel Adloni. Edhe ajo edhe pse ishte pastruese plak, edhe pse nuk është një profesion që neve na duket pastruese ç'a bën ti. Ajo e dashuronte punën plak. Edhe kur i thosha unë se Aisha ishte kështu gjysmë gjermane, gjysmë turke, dhe pastaj Aisha, po pse lodhesh kaq shumë? Tha, unë tha kur kam qenë e re, tha ka jam kënaqur në shkollë. Unë kam bërë party etj etj. Unë e kam bërë paq me veten time, tha që unë shkollën nuk e bëra tha se u kënaqa atëherë. Edhe e kam gjetur kënaqësinë time, tha. Kam gjetur kënaqësinë time me këtë gjë që bëj tani. Edhe unë këtë gjë që dua që bëj tani, dua ta bëj në mënyrën më të mirë të mundshme. Pavarësisht se çfarë janë gjëra që ndodhin, unë dua që të jep maksimumin e mundshëm. Dhe kjo nuk bazohet në lekët që marr unë, do ishte mirë nëse do më jepnin çik më shumë. Por kjo është kënaqësia ime personale. E ke parasysh? E unë mendoj që kjo mungon jashtëzakonisht shumë apo jo, me kushërin tan, me ku dëgjon sa mund të kesh ti njerëz më të vegjël se vetja jote në fisin tënd, domethënë. Unë po Nuk ekziston, atë tregoj o plak. një histori surreale që the për këtë punën. Unë gjatë fundjavë një punë që bëj, që do ta bëj edhe për disa muaj të tjerë, thjesht për siguri time financiare dhe për atë mendësinë shqiptare që do mbesim nesër pa bukë, që është në tru derisa të vdes, që nesër do mbaroj buka. Nesër s'do ketë bukë. Edhe 3 ditë bukë jemi. Edhe thaj. 3 ditë bukë. Këtë e kam unë, edhe si pasojë, edhe pse nuk ishte komplet e nevojshme, jam duke bërë një punë tjetër për të mos u ndjerë sikur do vdes për bukë. Dhe kjo punë konstaton një prej tyre është si asistent IT dhe duhet të ndihmosh njerëzit të rregullojnë kablo për evente, a punon zëri, a s'punon zëri, vendos boxe, gjëra që mund të bësh asistenti I T-s mos ka ndonjë shkencë aty. Dhe një nga eventet që më ndihmoi të organizoja para disa muajsh ishte eventi i Mensës, sigurisht Oxfordi, që krijonte një, po bënte një event për antarët e rinj të Mensës. Mensa është organizata ndërkombëtare e njerëzve me inteligjencë të lartë. Bën një provim inteligjence edhe nëse bën atë, shkollat e shtrenjta në UK, këto shkollat elitare, ja japin si mundësi studentave tyre që ta bëjnë. Sigurisht i ndihmojnë edhe i çik që dalin mirë te provimi, haha. Of course. Dhe Oxfordi pastaj, siç është pjesa e sistemit, thot, oh, ne tani do t'i ndihmojmë këta se kanë marrë këtë I Q-n e lartë. Dhe po flisja me këtë dhe ky më takoi me stadin që ish, me statusin që unë isha aty që jam personi që punoj te kolegji, do ndihmoj me bokset. Dhe po fliste me mua, sigurisht i bëra pyetje, thash, jo po si është ideja kështu, jo po çfarë shpërndaje statistikore keni ju për I Q-n, jo po çfarë teste keni, jo po a merret parasysh backgroundi kulturor, cilat janë barrierat statistikore për caktimin e inteligjencës, domethënë pyetje shumë që kurdo që ka bërë statistikë kupton këto, nuk është ndonjë gjë, është viti i parë universitet. Por në mendjen e tij unë isha personi që po bëja këtë punën që nuk kërkon as pak shkollim. Dhe më tha, shiko, shumë njerëzve i ndodh tha që kalojnë e jetojnë jetën edhe pse janë zgjuar nuk dalin mirë në shkollë sepse janë rebele ashtu dhe pastaj përfundojnë në punë që nuk paguhen mirë. Edhe zakonisht e bëjnë testin të nenën dhe japin mundësi që ta rimarrin jetën, që ta mbarojnë universitetin të bëjnë ata. Merre këtë kartën, tha, merre kartë vizitën time, tha, edhe shiko se nuk i dihet. Mund të ndodh, mund njerëzit e bëjnë këtë, futen në shkollë, ka raste që shkojnë edhe për doktoraturë, tha. Kështu që ti merre këtë që ta provosh. Edhe akoma se kam ndarë mendjen nëse ai person kishte jashtëzakonisht të drejtë që ma tha mua këtë gjë ose jashtëzakonisht gabim. Sepse në asgjë që pa ai nuk mund ta fajsoj. Po dhe sigurisht ajo që më tha ishte komplet pa lidhje, se unë nuk kam nevojë që të më validoj akademikisht organizata e tij, se gjithmonë jam rritur me njerëz që i kanë dhënë vlerë edukimit. Do të thënë është një mënyrë ai paragjykoi, po dhe gjykoi në të njëjtën kohë. Këtë shumë surreale mund të kur ma dha atë. Akoma kam portofol atë kartëvizitën. Edhe unë dua të të ftoj duke u rikthyer pastaj tek ajo biseda e parë, në këtë rast domethënë të kthesh faqen tjetër. Pse ta them këtë? Sepse me kaq sa më the ti, domethënë pa patur informacion shtesë, unë mendoj që nuk i plasi trapi njeriu ose për çfarë e ka pasur ai njeri, ai atë. Nuk i për mua, ë? Po, si me nuk mendoj se kishte me të keq, ai ashtu është mësuar, atë ka refleks ai, jep njerëz e kartëvizitën. Po, le të marrim rastin më të keq, le të marrim rastin se sikur ai po të ulte ty domethënë dhe po mundoi të thoshte diçka të tillë. Nuk ka rëndësi fare, domethënë sepse merr rastin më optimal të mundshëm. Po sikur mos të ishte Uliadi aty. Po sikur të ishte, ku dëgjoj një tjetër, ë, një Bukele, një Thomas, një John, që se ka iden fare se çfarë po ndodh, domethënë. Por që ndodh që ai thjesht është gjendur aty për kapacitetin e kam më të madh. Një në 1000 persona mund të jetë fikse ai personi, domethënë që vërtet mund ta marrë të kartën, bën telefonatën, bën aplikimin, i bën gjitha gjërat. Ore vlla, mbase PhD nuk bën vlla, po të bëjnë në një shkollë. E ka parasysh, do ndihmojnë. Në qoftë se kjo funksionon, është e njëjta gjë mos kemi podcastin, kupton? Po e tha njëri, mjafton. E ka parasysh, edhe kjo gjë. Po funksionoi në një moment, domethënë, unë mendoj që sakrifica për të ofenduar dikë që është duke arritur, ja vlen. Në qoftë se konkluzioni është i mirë, domethënë dhe dëmi që bëhet është vetëm dëm i tillë, domethënë vetëm dëm kështu shpirtëror edhe përjetues për momentin, who gives a fuck? Pastaj ti nuk je aq poshtë në aq thellë, domethënë sa të thoj ai që e gjitha realiteti jot të varet nga ai. Po, i normalisht ai nuk e dinte më vonë ai domethënë nuk është se ai nuk dinte asgjë rreth meje që ma tha atë, po thjesht ideja që isha në një pozicion që ai më aq sa pa bëri atë assessment, është pak surreale duke marrë parasysh që kolegët e mi anglez nuk e kanë absolutisht këtë problem sepse nuk shqetësohen, mund shkojnë te shtëpia prindërve, marrin trenin e janë rehat. Kurse në rastin ton nuk ka vend për gabime. Nëse ti për shembull mbaroje shkollën, e s'do gjeje punë, asgjë nuk do të ecte, nuk do të shkoje o të shkoj në Hamburg te mami për 6 muaj sa ta gjej veten time. Jo mor, you would have to fucking go back edhe të nisje me shumë pengesa rikthimin. Prandaj është kjo mos patja vendit për gabime, sikur i ngushton pak vitet. Le ta bëjmë si kështu si group therapy. Në njëjtën gjë që ke provuar ti te ky tipi domethënë me këtë, unë kam punuar si kamarier në fillim ose si çfarë quhen ato servis, edhe pastaj si drejtues grupi në stadiumin olimpik Berlinit. Për ndeshjet e skuadrës Hertha Berlin, domethënë në lozhat VIP. Lozhat janë kështu dhoma të izoluara, dhoma me veten që janë deri në 10 persona. Edhe unë aty gjatë gjithë kohës shikoja që zakonisht këto rezervohen domethënë nga firma kolosale, kupton? Firma ndërtimi, firma IT, firma marketingu, e ke parasysh ata kanë punëtorët më të mirë, ça sistemet të tyre që kanë për prokurata domethënë, dhe i çojnë të shikojnë një ndeshje edhe të kenë një eksperiencë VIP. Ti je një person që kujdesesh për dhjetë gjatë gjithë kohës që çdo gjë atyre domethënë të jetë në standardin VIP. Unë tash se s'më rinte krimbi plak gjithmonë kisha me këto kolege që shife, ku është kompani ndërtimi do vete unë. Në kot, thjesht unë e vija për të vajtur për të dëgjuar çfarë muhabetesh bënin ata, domethënë se bënin jashtëzakonisht shumë muhabete biznesi. Atje domethënë ka pasur disa raste të tilla domethënë që thoshte që po ti ç'a bën, ç'a s'bën, e ke parasysh etj etj, për shembull jam inxhinier ndërtimi, bëj të punën, unë isha edhe në punë atëherë. Isha edhe asistent menaxher gjatë kohës që punoja. Po thjesht punoja me këtë mentaliteti i bukës që thua ti që të bëj edhe një lek më shumë, pse jo. Fix. Është punë. është. Ja, e përmbledhe mirë, po. Edhe Përmbledhe mirë. ka pasur disa raste të tjera që më thënë që po për shembull se vri mendjen e kupton se ti mirë je, ke parasysh ja merre të kartën time, në qoftë se nuk gjen gjë tjetër mund të më kontaktosh mua, është okay, jam i bindur që edhe nëse do punosh te ne do gjesh diçka për vete. Edhe okay, më Uliad, unë e kuptoj që në atë moment domethënë unë ndihesha edhe pak keq. Kur i shikoj tash mbrapsht, domethënë më bën të ndihesha pak keq sepse unë në shkollë isha mesatar, e kupton? Literalisht mesatar, asnjë gjë, domethënë kështu ekselente apo ky është më pjesë sa më zi mundshëm. Jo, isha thjesht një student mesatar plak. E kupton? Ama në punë isha spektakël plak. Në punë e kisha vënë veten në atë moment domethënë isha bërë plagi. E kupton që go to ishte filani, që se do është një punë që se bën njëri tjetër, filani. S'ka marrë këtu për të luajtur, ja kam marrë këtu për gjën e vërtetë. Pikërisht, pra, e kupton, sepse nuk mund të bësh një nga të dyja, e kupton, që se do sakrifikosh njërin nga të tjerat edhe unë asnjëherë nuk e kam, edhe sot e kësaj më ka identik si puna jote. Dhe sot e kësaj dite te kam një fletore të vogël vetëm për kartë vizita, e ke parasysh? Atë që jam me këtë silifon. Edhe akoma e kam kartën aty. As nuk kam marrë, as nuk ka shkuar ndonjëherë mendja, se nuk e kam pasur nevojën asnjëherë për të kontaktuar atë tipin domethënë, se gjatë mua më ka ecur mirë, e kupton? Unë kam bërë deal, kam bërë marrëveshje me veten time për shumë gjëra, kam humbur shumë gjëra e kam fituar shumë gjëra. Mendoj se neto në fund ka dalë mirë. Gjithsesi, por po sikur të ishte një individ që studionte vërtet inxhinierinë e ndërtimit dhe nuk ishte në punë. Sa fantastike do ishte domethënë që dikush që ishte literalisht CEO-ja ose djali i CEO-s të thoshte: "Merre kartën time, do të gjej unë punë." Është fantastike, plak. Edhe unë mendoj se ja vlen atë ndjesin time të shtrënguar në ato momente që jo, po ky po më jep mua atë që më takon mua, a ke parasysh? Kur e kupton që në fakt dikush diku dikur ka përfituar nga kjo gjë. E ke parasysh? S'dua të bëj si liberal kotun se sikur bëri mikroagresion ai, po thjesht doja ta vija në dukje si kështu. Se nuk është se po viktimizoj veten. Po, ti pra atë ke të drejtë. Ke të drejtë, janë disa Nuk po viktimizoj veten, jam kundër viktimizimit në çdo aspekt. I want to be on public record për Nuk po flasim, po shë, po flet me mua apo se nuk je te Rutina Magjistari, e kupton? A ndjeni ju erën e majdanozit nga televizori? Në pikërisht pra, e kupton. Unë po them që nuk është fjala te viktimizimi, është fakti që shumica e këtyre individëve, domethënë për shkak se ashtu janë rritur, edhe ashtu e kanë atë të gjithë environment, atë rrethin që i rrethon, domethënë ka atë lloj prirje, domethënë që të jenë pak ulës, të jenë pak dominues, domethënë sepse vetëm është vetëm mënyrë se si ata ndihen mirë me për persona se ç'a do i sjellë atij të duket i arritur mes një studenti që po punon në kamariere, plak. Kupton? Kërkon shumë pak që ai të jetë superior ndaj meje atje. Po janë persona të tillë, domethënë, unë mendoj që okay, e kupton, unë e sakrifikoj egon time personale kur e di që dikush vërtet ka përfituar nga ajo gjëja. E kupton, dhe ka pasur vërtet në stadiumin olimpik të Berlinit çdo student që është në Berlin do ju sugjeroja që të punoni, është dhe tax free, by the way, deri në 70 ditë në vit, që të punoni tek stadiumi, mundësisht në për këto lozhat VIP, se do takoni njerëz domethënë që do të tregojnë e para fare histori të çmendura, që do i tregoni në tavolina me shokët, një do kënaqeni, por që nuk janë të pakta eksperiencat kur literalisht njerëzit e kanë lënë punën, ka pasur njerëz që kanë lënë literalisht edhe shkollën, edhe kanë vajtur kanë punuar për njerëz që kanë njohur aty. Kështu që me këmbë të hapur, shiko, nëse do të ofendosh për atë kulturën e viktimizimit që ti, mund ta bësh shumë thjesht. Është gjëja më e thjeshtë e mundshme. Në çdo kënd, në çdo hap të jetës që je, nëse do të ofendohesh e bën, e bën shumë thjesht. Yeah. Është gjëja më e lehtë. Për të ofenduar është shumë e lehtë që të gjesh një mënyrë ashtu. Sidomos në një vend si Anglia, ku le ta themi, për te çdo gjë, ka një sistem klasor që është për te shekujve, është më i vjetër se Unë nga Marxi e këto. E fundit e kam kuptuar nga partnerja ime plako, juve me sistemin klasor aty jeni shumë Po, partnerët e di fix, biles me të kur u takuam atëherë në Berlin e kemi diskutuar dhe është shumë e qartë. Dhe dua ta them këtë podcast se mendoj se bën episodin interesant, dallohet edhe në art dhe në komedian që performojnë. Dhe është në fund arsyeja sepse gjithmonë Amerika do të ketë komedian më të mirë. Sa të ketë diell mbi tokë, e sa të ketë njerëzia, sa të rrotullohet njerëzia diellit, gjithmonë komedianët amerikanë do të jenë më të mirë se anglezët për sa kohë anglezët kanë sistem klasor. Sepse një Louis C.K. edhe një që është rritur një familje të mirë, sepse ka pas mamin software developer, ai duhet hante mut në këto vende konservative dhe klasët punëtore që zhvillonte materialin e vet. Kurse në sistemin klasor anglez, një person që ka mbaruar një shkollë elitare, e ka pas pasaj të lehtë si Christopher Hitchens që është futur në Oxford edhe pse ka qenë jashtëzakonisht mediokër, është më futet në një shkollë të mirë, një kolegj të mirë të Oxfordit ose të Cambridge-it, dhe pastaj mund të shkojë të bëj komedi në vendet elitare në Londër, bën këtë festivalin e Edinburghës sepse ka lek ta mbështesin prindrit dhe mund të ketë një karrierë komplet disa dekadash pa patur nevojë të ketë sinjal artistik nga klasa punëtore. Jam shumë kurioz. Shiko, merr Hannah Gadsby, merr edhe James Acaster, e çoj në një klasë punëtore në Reading, në një pub në Reading, edhe shikojmë se sa shumë ka për të ecur kritika që kanë ata. Dhe kjo është një nga arsyet sepse është pak demotivuese të bësh stand up në Angli në këtë fazë që jam unë, sepse është shumë e qartë që janë dy rrugë për të zhvilluar material. Njëra është pak më e lehtë, po të bën të ndjesh out of touch. Tjetra është pak më e vështirë, edhe thjesht është shumë e vështirë. Kështu që hajde në Berlin, plak, mbaroj PhD-n, merre atë statusin e letrën edhe hajde në Berlin edhe mund të bësh në Berlin mund të bëhesh edhe delfin, nëse do. E ke parasysh? A ke vënë re, për shembull, sistemin e klasave, se mos të një që po thot broçkulla ky këtej kritikon komunizmin, këtej flet për klasat. E para, sistemi i klasave është më i vjetër si ideja e komunizmit, se ka shpikur Marxi. Marxi at best ka qenë kopjaci i Hegelit, at best, edhe diletant, por pjesa e klasave është kudo në artin britanik, në çdo output artistik që ka Britania. Shikoni Rolling Stones dhe Beatles. Po të pyes unë ty, për shembull, Rolling Stones dhe Beatles, nga dy grupet, cili mendon se është upper class, cili mendon se është middle class? Ose, sorry, cili mendon që është working class dhe cili mendon që është middle class? Beatles dhe Rolling Stones. Thjesht tu një emër, whichever one. Rolling Stones më duket upper class më. Yes. Rolling Stones janë upper class, po në pamje të parë Rolling Stones vishen më keq, vishen si më vishen ndryshe se O plak, po ti ishe në Berlin dhe e pe, epidemia më e madhe e të rinjve gjerman është fakti që janë middle age, upper middle class në Gjermani, plak, vinë në Berlin, vishen si hobos, e ke parasysh? Se Edhe dalin në protesta komuniste socialiste për të shpërndarë taksa. Sepse Edhe shkojnë në fundjavë në shtëpi, edhe marrin kalin. Edhe lahet, edhe shkojnë në ato 4 hektarët e tyre që kanë për të dalë shëtitje me kal. Sepse të jesh kundër sistemit, të bësh si cool. Të bësh se është cool edhe është luksi i atyre që mund ta përballojnë dështimin. Kurse ne nuk e kemi fare luksin, ne nuk mund të përballojmë ne të nisim një revolucion se it's insane. Kështu që njerëzit e humbasin këtë nocion. Edhe është pjesë e çdo, është Beatles dhe Rolling Stones, është me Blur edhe me Oasis, që u ribashko Oasis tani. U ribashko Oasis tani, thought pieces dhe opinion pieces që këto që elita liberale ka bërë për Oasis janë të llatarshme. U bën këta homofobët, do vinë prap, do promovojnë prap racizmin e tyre, do promovojnë prap homofobinë e tyre, do bëjnë gjëra më të tmerrshme, kur asgjë e tillë nuk është nga Oasis. Liam edhe Noel, di komedian që kanë hapur për ta ose kanë folur për ta, janë njerëzit më pak, edhe nuk kanë bërë asgjë as publikisht madje, jo vetëm privatisht, raciste. Po thjesht është ideja që këta janë working class, janë rough around the edges, edhe këta duhet që këta nuk janë aq të rafinuar sa Blur, sepse edhe po ti shikosh këngët e tyre, Oasis në pamje të parë ka më shumë balada, ka më pak këngë që janë ekstravagante, sepse they just wanted to fit in. Thjesht donin që të kishin atë jetën më të mirë, mos punonin në fabrikë gjithë jetës. Kurse Blur edhe Rolling Stones, që kanë pasur shkolla dhe prindër të pasur dhe gjithçka, they didn't give a shit. Mick Jagger ka qenë shkollë për ekonomik. Mick Jagger, imagjino, ka qenë shkollë për ekonomik deri vonë, sepse mendonte se nuk do jeste karriera diskografike. Oasis nuk janë futur fare në shkollë. Kurse Beatles kanë shkuar në Hamburg për të performuar. Imagjino sa rokopuj kanë qenë, sa është dashur të shkojnë atje. Pra, është kjo ideja e mos e të dashurit, you want to fit in, duan të jenë në brenda dhomës. Nëse i ke lindur brenda dhomës së privilegjuar, është e lehtë që të bësh si ekstravagante, të thyer gjëra. Kurse kur s'ke qenë kur brenda, është pak e vështirë që të futesh edhe merr paragjykime të tilla, siç ishte me Oasis, siç ka qenë me Napoleon Bonaparte, siç ishte me Beatles. Migo, gjë vllajn. Po se Oasis dhe Beatles janë pak larg nga realiteti shqiptar, domethënë, po të vësh re, domethënë, edhe në Shqipëri ka një ndarje edhe në art, domethënë, ka disa personazhe që vinë nga familje artistike, domethënë, dhe që e shohin si detyrim i popullsisë për të njohur artin e tyre dhe për ta vlerësuar artin e tyre. Ka pasur edhe në trash tre community, domethënë, që janë rap, hip hop e tjerë e tjerë, domethënë, janë individ, domethënë, që janë Që vinë nga familja të shkolluar. Ai Skivi i Skillsave për shembull që ka qenë me Ledri Vulën, e kupton, ai vjen nga familje super e mirë qenë, me sa di unë, qofsha gabim. E ke parasysh? Tingulli trend, jo, ka qenë Skillsat. Skillsat, atë po them. Po se Skivi e ka ai emrin artistik, nuk e mbaj mend se si e ka emrin. Ai Kaçurelsi, domethënë. Ledri vetë është me diplomë, domethënë me gjëra me gjithë të mirat e dynjas, domethënë. Dhe shumicën e atyre nuk i ka bërë nga arti, jo, se ne dim se si ecën arti në Shqipëri, e ke parasysh? E dim sa të ardhura sjell etj etj. Edhe por në Shqipëri në fakt, pavarësisht se në Angli është më keq sistemi klasor, në Shqipëri njohja, dallimi i këtyre ndryshimeve që ti the, dështon komplet. Ne ke parasysh, sepse ne në Shqipëri nuk e do e vlerësonim asnjëherë një Oasis apo një Beatles për faktin se ata janë aty, por ne do i lëpiheshim një Rolling Stones apo Blurit, domethënë, sepse ata e dinë, sepse ata janë pjesë, duhet të jesh ti ata, e kupton, që të kuptosh atje, e kupton, dhe merren njerëz me Noizin që vetë Erion Veliaj e fton Noizin, e kupton tash ti, që jam motrën pi dhe puri dhe ose jemi edhe nga fundi na lejohen të çajmë çik tash. Si mund të marrë një kryetar bashkie plak një reper që ka kënduar, domethënë, ore, dëgjoni, dëgjues të dashur, Blona, unë si Blon jam një nga fansa më zjarr të repit të plak. Unë kam pasur i printoja faqja A4 të Tupakut, ja vija librave gjuhës shqipe etj etj kur isha në gjimnaz. Kam qenë goxha i apasionuar, domethënë më ka pëlqyer shumë kultura. Edhe çdo gjë etj. Sa do të është shumë ish plak. Kur thanë që reperi shqiptar u fut në burg, u friksoha për Unikatilin në fillim. Pastaj kur marra që Noiz thash, "Ah, that doesn't even count." It doesn't even fucking count. E ke parasysh? Edhe mendoj se kjo është ndryshimi më i madh që kam bërë që nga atëherë deri tani, domethënë, dhe biseda më idiote, më ignorante, më e papjekur, domethënë, është e gjitha kjo me DBA dhe OTR. Le të kalojmë, miq të dashur, në fazën më të bukur të episodit duke diskutuar për TBA dhe OTR. Un, ja, nuk ja diskutimi. Unikatili është një reper superior. Kaq. As nuk krahasohet, është e tmerrshme se është shumë mungesë edukate që ti vësh ball për ball mënyrën se si performojnë e mënyrën se si shkruajnë. Ai tipi se të zona se jo po shpërndan pica, i thashë në plak, po ti nëse dëgjon rap, duhet të dëgjosh pikërisht nga një individ që shpërndan pica, nëse ai shpërndan, jo nga dikush që ka hotele. Krejt Hajvan është kryevepër o plak. Krejt Hajvan vetbesim. Këto janë Krejt Hajvan net vetbesim, qëndro. Qëndro, ja, qëndro, qëndro është. Qëndro është niveli të qifsha Kadare. Qëndro, unë nuk e dëgjoj, qëndro nuk e dëgjoj dot kur jam në biçikletë se it's too much. Too much. Ajo është plak, po shiko. Ai është një reper i kompletuar, domethënë se është i çuditshëm, e ka gjetur atë markën e tij që është enigmatik, e ka parasysh që nuk merr pjesë për këto. Ë mund të jetë nga mungesa e aftësisë për të performuar, ë, ka shumë shanse që mund të mos jetë i aftë të performojë mirë, domethënë. Por gjurma që ai ka lënë, domethënë nuk krahasohet fare, mund të bëj Noizi derisa të vdesi Noizi, mund të vdesi duke bërë një këngë, nuk ka për të qenë asnjëherë në nivelin e Unikatilit për të vetmin fakt që materiali që i ka dhënë njerëzve, domethënë nuk krahasohet fare. Prandaj jam distancuar unë se jam si Unikatili, do të shohim prej vorrit shumë shpejt, po jo, për momentin. Pikërisht pra. You gotta leave to come back. Yeah. Pikërisht, po thjesht nuk do të bësh gabimin që ti bërtasësh gazetarit në aeroport, si që bërti ti Unikatili, Oh, domethënë. ka ndodhur kjo, se di, nuk jam familiarizuar me lore. Di vetëm Po, atë. U çova pe vorri, pra e këndoni, këndoni tre rreshta gazetarit, ai. Oh, po, mirë, u thash se ka qenë kështu. Jo, jo, Po, ka qenë e hajgare, vërtetë ajo. Katili. Po normalisht ai person tash tani diku një emigrant vëlla që s'ka parë asnjëherë asnjë lloj vëmendje, domethënë përveç se klika në YouTube ku di ai të sillet Ose me gazetar. Ai ka shkuar në New York në vitet 90, ai në xhungël. Është eksperiencë traumatizuese se shumica e shqiptarëve që kanë shkuar atë kohë kanë qenë në komunitetet më të persekutuara dhe të pafinancuara të New Yorkut. Ku kanë shkuar? Se Shqipëria nuk kanë shkuar në Përveç Upper kësaj, West Side në fillim, ha? Duhet të shohim edhe diçka, burse është edhe një krahasim që në fakt është një çik budallik, po ta bësh po ndo e bëj përsëri. Një nga financiarisht Noizi është një nga reperat më të suksesshëm financiar shqiptar. E ke parasysh? Po ka pasur repera, domethënë në Amerikë, domethënë që ka qenë trash of the trash, edhe prapë kur kanë arritur një maj, plak, disa kanë zgjedhur rrugën e Sorosit dhe satanizmit, disa të tjerë kanë zgjedhur rrugën për të bërë diçka, por ka pas një, ka pa, kanë hapur shkolla uljat, e kupton? Kanë qenë njerëz që kanë ardhur, domethënë nga llumi i llumit, edhe kanë vendosur që ok, më valla, un kam 4 milion, po e jap 1 milion të bëj këtë gjë, domethënë që dikush nesër pas nesër mos të ketë vuajë njëjtën gjë. Noizy vetëm gjë që ka bërë ka bërë bare, restorante, Jo, ka burë, bërë edhe gjell, njerëzit jo, kur ndodhi tërmeti ka bërë një gjell, një Atë kusi pra do madhe. thosha, e ke parasysh. Edhe njerëzit tani i thonë që jo, po se kur ishte tërmeti nuk ishte asnjë tjetër që bënte gjell atje. Të qifta gjellën. Çfarë populli ka? Edhe një gjë tjetër që mos jemi, ju lutem, kurdo që agjë këtë, do ta them sepse kjo është mënyra, nuk ka fjalë më të mirë, mund të ju ke pa vulgare. Le të mos jemi kara, ne mos jemi kara, edhe ta bëjmë gjithë identitetin ton na persekutoj Sorosi. Sorosi ka shkatruar poundin britanik para disa dekadash dhe gjithë brezi tani britanik vuan, është jeta atyre është ndikuar nga pasojat e asaj, atij shorting që ka bërë Sorosi. Ju a garantoj unë që në të përditshmërinë e tyre nuk i zgjidhin probleme duke përmendur Sorosin. Kështu që le të rritemi edhe t'i bëjmë ballë problemeve tona duke qenë më të edukuar, më të fortë, edhe më vigjilent dhe mos t'i hedhim fajin disa 3-4 armiqve publik në stil komunist. Unë mendoj se me këtë duhet ta mbyllim e unë do të them diçka që ti bashkohet kësaj. Një miku im që dua shumë, por që ai ka vendosur për një kohë të gjatë mbetet anonim, domethënë kur kemi folur për pjesën e konspirative ka thënë diçka. Është e komshiut. Jo, nuk është e komshiut, jo. Ky më ka thënë diçka kur diskutoja unë, domethënë që mund të bënim një monolog ose diçka, një fjalim rreth teorive konspirative etj etj, Sorosit etj etj. Tha Bleon, tha, marrim rastin, tha, që kjo është e gjitha e vërtetë. Soros e të tjera. E marrim të mirë janë, domethënë që të gjitha ato gjërat ndodhin. Në momentin kur Bleoni, Altin Goxhaj, Uliadi përfshihen me të tilla tema, janë të pamundur të sjellin një farë lloj ndryshimi. Në qoftë se ai person është vërtet aq i fortë sa ne themi që është, e kupton? Edhe këto në shumicën e rasteve, jo gjithmonë, por në shumicën e rasteve janë disi kështu si drogë, si opium për shoqërinë, domethënë duke u marrë me gjëra Ato janë me të vërtetë opium. Duke u marrë me gjëra kaq kolosale, domethënë kaq që janë kështu spider web, që janë i kanë futur tentakulat kudo, domethënë dhe ti mendon vërtet me atë vanitetin tënd, domethënë që të ndryshosh diçka, ti humbet atë aspirancën nga realiteti edhe nga gjëra që ti vërtet mund të ndryshosh, që janë jeta jote, përditshmëria, zhvillimi në profesion, zhvillimi i familjes, zhvillimi i lagjes së qytetit, duke u bërë politikan, duke bërë një tender e tjerë e tjerë. Domethënë, nuk e për ta pasur asnjëherë mundësinë për të bërë një ndryshim tek vetja e jo më tek shoqëria, në qoftë do merresh me gjëra që në fillim janë më kolosale se sa ti. A në qoftë se ti je Uliad Bërdica edhe mbasi shpike AI-n më të fuqishëm edhe bëhesh Elon Musk i radhës, edhe mbasi ke krijuar disa biliona, mbasi ke krijuar disa miliarda pound, vendos që të hysh në betejë kundër Sorosit, ti je i besueshëm. Po nuk mund të çohet tash i gëzimi nga Mali Gramozit të thoj që Sorosi po na vret ne, edhe po na bën dhe ne duhet ta luftojmë. Jo sepse ai nuk ka kapacitet, më as pak, o. Secili mund ka gjërat e veta, por thjesht ti nuk e ke statusin, nuk e ke rëndësinë, nuk e ke fuqinë. Edhe në unë do doja që ne të jetonin në një lloj utopie ku edhe ai individi, domethënë që vjen nga askush e ka të fuqinë për të sjellë diçka, por nuk jetojmë në një revizion kështu realitet socialist, domethënë ku gjithë secili mund ndryshojë diçka. Jetojmë në një botë të egër, në një botë që nuk i intereson fare, nuk i plas trapi se kush është Bleon Hasani, nëse unë vdes nesër, është literalisht në të qindën e sekondit dikush tjetër që do lindi të bëjë një diçka. Kjo është fakt. Unë nuk kam asnjë lloj rëndësie. Unë e ndërtoj rëndësinë time. Për sa kohë që nuk kuptojmë këtë gjë, rreth vetes tonë, plako, pëllit si lopa ditë e nat, nuk e di. Vet do i dalësh për zot asaj pune, po ma më do i dalësh për zot, se është pothuajse e pamundur. Idet janë kudo rreth nesh, është përgjegjësia jonë që dim t'i peshkojmë, sepse nëse nuk e bëjmë ne, do shkoj te rrjedha dikujt tjetër edhe ai person tjetër do ta peshkojë. Është detyra jonë të hedhim rrjetat. Pikërisht. Miq të dashur, siç juve e dini gjatë gjithë kohës, episodi ka dalë përpara në Patreon, kështu që dilni, mos u bëni kurnacër, ëh, na duhen disa fonde për të dyfishuar edhe për të marrë ca aparatura të tjera. Kemi disa plane shumë spektakolare me shumë të ftuar live edhe me disa, le të themi, si tip biçim rubrikash eksperimentale pilot, domethënë për të bërë diçka, disa gjëra live me persona të ndryshëm, me tematika të ndryshme që janë disi më argëtuese, por duke mos sakrifikuar në pjesën përmbajtësore të të gjithë bisedës. Kështu që mos u ndrojti, por duke u bazuar edhe në ndodhitë e fundit, pa u dashur të bëj viktimën prapë. Domethënë, gjëja më e rëndësishme për podcastin, edhe jo vetëm për Buci Podcast, për të gjitha le të themi degët edhe rrymat që përcjellin një mesazh të caktuar, është që juve të bëni një like, një koment, se këto gjëra, pavarësisht se duket të tingëllojnë nga shumë bastarde, janë gjëra që ndikojnë në zotin algoritëm për të ecur përpara, domethënë për të shpërndarë sa më shumë të mesazhin që ne duam të shpërndajmë, qoftë i saktë apo i gabuar, unë nuk e di. Kur të dali, a kur feedbacku e vendos në predominancë se çfarë është. Kështu që shpërndajeni me miqtë tuaj, bisedojeni, tregojeni, mos keni turp që dëgjoni podcast, nuk jeni budalli që dëgjoni podcast, bile më lejoni të të them që jeni në klasën, në upper class në qoftë se dëgjoni podcast edhe jo Oh, top 10 me. 100%. Yeah, okay. Uliad, shumë faleminderit, miku im. Ishte kënaqësi të bisedoja me Do ty. të bëjmë për një tjetër që disa të jemi pak herë. më, se kjo sigurisht ishin akumuluar shumë gjërat e thjesht u shpalos gjithçka në të njëjtën kohë. Mos ta lëm më që të bëhet pothuajse një vit për podcastin e radhës. Premtim publik nga Uliad Bredica, nuk do e lëm kaq kohë. Kështu që unë Isha pak herën burnout tjetër kur i për këtë dërgoj me podcastin, po herës tjetër do less burnout, more sharp content. Kjo do jetë një video e shkurtër që unë do e nxjerr e do i bëj tag Uliadit që mos ta harroj asnjëherë, kështu që brenda 4 muajsh Uliadi do vijë në formën e tij si një Fenix i ardhur. Me për Unë them emra, të pa ikim. për emra, me gjithë. Unë them të ikim sa nuk na kam nxjerr për jashta. Kështu. Ikim, ikim. Hajde, ciao. Buçim në bu Se mbajmë. C H C H I Bu C H I E, po.